Jasti ta pastroni shtëpin tuaj me lëkurën e bananes. Kur mësova si të përdoru ushqimet për pastrim, duhet ta provoja. Kur flitet për pastrues jo toksik, zakonisht nuk na vijnë në mendje bananet, por cilësia dhe vajra që gjenden në lëkurën e bananes veprojnë si një gërryes si butë dhe lustron mirë mobilet prej lëkure. Pasi të keni përfunduar përdorimin e bananes për të lustruar lëkurën, mund të përdorni një leckë mikrofibre për të fshirë çdo mbetje të mbetur. Gjithashtu mund të përdorni një lëkurë banane për të fshirë këpucët prej cope, xhaketa të lëkurës dhe këpucët e vrapit. Kaliumi në banane thithet lehtësisht në lëkurë dhe ndihmon në zvogëlimin e njollave. Pastaj fshini çdo mbetje të mbetur me një leckë mikrofibër për shkëlqim. Në vijimja vetëm disa pastrues të tjerë natyral. Kjo mënyrë pastrimi përdor lëkurë portokalli për të hequr njollat e ujit nga metali. Vendosni lëkurat e portokallit drejt për drejt mbi rubinetat dhe pajisjet e çelikut. Acid citrik së bashku me vajrat ndihmojnë për një pamje rrezëllice dhe me aromë të këndshme. Një tjetër nga idetë e pastruesve jo toksik është freskimi i frigoriferit me kafe. Hidhni pak kafe pluhur apo kokra të pjekura të kafes në një çorape të pastër, pastaj lidheni, futeni në frigorifer. Kjo është një tjetër mënyrë jo toksike për makinën tuaj që të mbajë erë të mirë. Gjithçka që ju duhet janë disa lëkura ananasi të mbledhura në një qese. Mblidhni lëkurat e ananasit dhe pastaj vendosni ato në një qese plastike. Pastaj lëre një qese plastike në makinë, në një vënd tjetër që është i ekspozuar ndaj diellit gjatë ditës. Pas disa javësh, copat e ananasit në qese do të tkuren dhe do të thahen, dhe makina juaj do të nuhate si një koktej i freskët frutash. Kjo zgjidhje natyrale e pastrimit është nga idetë më të thjeshta. Për të pastruar vaskën tuaj, përdoni një gjysmë limoni dhe lyeni atë me kripë. Pastaj fërkojeni si normalisht. Kjo do ta lërë vaskën tuaj me aromë të freskët dhe të pastër. Një tjetër pastrues jo toksik është çaji i zi për të pastruar dritaret tuaja. Është lehtë në ujë të vluar në një tas, fusni 3 buzina çaj. Lëni derisa çaji të jetë plotësisht i ftohur. Pastaj derdheni çajin në një shishe me sprutz dhe filloni punën. Një zgjidhje tjetër natyrore e pastrimit për dritaret është duke përdorur gazeta në vend të letrës ose përhurave. Me gjithë ato që të shmangni ngjyrën në dritare dhe gazeta, hidhni uthull në një shishe me sprutz ose përdorni pjesë të barabarta të uthullës dhe ujit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nësi keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.